refuzimi që u bë në prill për të mos krijuar struktura paralele, refuzimi që u bën tetor, kur i shtrim dorën për të dalë me një kandidat të vetëm, të demokratëve, kandidatin më të mirë, sepse e keqa është kaq e madhe dhe është ndaj gjithë shqiptarëve, sa çfarë do lloj përplasje, divergjenca që mund të kishim brenda shtëpisë sonë, për një moment ta lirim janë dhe t'i përkushtoheshim pikërisht rrëzimit të kësaj të keqe më të madhe, këtij regjimi të Edi Ramës, te këto ngjyra, te kjo sigël. Është e vetmja sigël sot që flasim, është e vetmja sigël e cila është ura e vetme komunikimit me Perëndimin. Sot ne përsëri kemi të njëjtin detyrë si para 30 viteve. Me sa duket, 30 vite më parë, ai mision nuk shkoi dot deri në fund. Kemi një legat në brenda vetes. Asnjëherë nuk e bëm respektin deri në fund për ndjekurve. Asnjëherë nuk e zgjidhëm çështjen e pronave. Asnjëherë nuk i qëndruam aq afër biznesit që do të ishte mbështetja jon si parti e qendrës djathtë. Rinis, një parti politike, një djathtë i qëndron vlerave, parimeve, të cilat ne kanë bërë bashkë.